Partia Maqedonasë e VMRO do pëmënej me një tubim të madh, ka filluar zyrtarisht fushatën elektorale nga qyteti Ohrit. Në këtë tubim, lideri Nikola Gruevski deklaroi se partia në të cilën e drejton ai nuk do të lejojë realizimin e skenarëve për ridefinimin e Maqedonisë. Ai tha se në këtë zgjedhje populli do të tregojë se nuk lejon që përmes së dhunës dhe kërcënimeve të sillen vendime kundër interesave shtetërore. Ti e nemo mu vetua dhe ka kemu pomogna za premier, тој ним за преуредување на државата, за двојазичност на цела територија, за федерализација и кантонизација. А знаете ли што доаѓа после федерализација и кантонизација? Доаѓа распаѓање на државата и одвојување на тие федерални единки и на тие кантони. Тоа е она за тоа што тој човек сега се бори и се нафатил со цел да му помогнат насила да стане премиер, dhe izvëshua e në vakvo scenario. Ata ati i premtojnë se do të ndimojnë kja i të jetë kryeminister. Aja tyre ju premtojnë riregullimin e shtetit për dy gjusinë të rështetin, për federalizim dhe kantonizim. A e dini se çka vjen pas federalizimit? Vjen rënje e shtetit dhe ndarja atyre njësive federale dhe atyre kantoneve. Kjo është ajo për të cilën ai njeri ju lufton për të bërë kryeminister dhe të realizoj një skenar të këtil me të cilin tashmë dy vite e maltreton tër popullin e Maqedonisë. A i tha se tash është momenti që ti jepet përgjigje. Kjo është koha kur populli duhet t'i japë përgjigje. Kjo është Maqedonia. Ne këtë do t'a tregojmë më 11 vjetor. Në kohë krize dhe kohë të sfidave, Maqedonia dhe qytetarët e saj varen nga qeveri stabile, e cila munde që të mendoj në mënyrë të pastërt, e cila mund të merë vendime që i dëshiron populli, e jo vendime që dëshirojnë të tjerët. Duhet vetëm një vendimi gabuar, vetëm zgjidhja e nyjes dhe sjellja e dy gjusisë dhe federalizimit. Kjo është fund për shtetin.